Me vlonit dhe Lidiana vijojte e në qender të vëmendjes me mardhënjën e tyre. Donë se dollën bashkë nga përputhën, Lidiana dhe me vloni asnjer nuk gjetën gjuhën e njejtë. Bëni like videon dhe mos harroni të klikoni në butonin subscribe që të postoj sa më shumë video nga showbiz i shqiptar. E kur të gjithë, e humbën shpresat se Lidiana dhe me vloni nuk do të bashkohen më. Me vloni godet me një status. Shumë shpejt do merë një vesh të gjitha të vërtetat dhe shkaqet e ndarjes time, verzionin tim original, pas intervistës, se Lidiana prengas në prive, duket se edhe me vlan shaba nuk ka durem dhe do hapë zemrën për të gjithë të panjorat, për publikun